Shkëlqyer i aktivist ka thënë se bashkimi potencial me Shqipërinë mund ta bëjë Kosovën si provincë të Shqipërisë. Gashi tha se përbashkim duhet të ketë kushte dialog. Ai në presin 87 ka thënë se po analizohet vetëm pjesa gjeopolitikës, por jo edhe çështja e brendshme nëse dëshirohet ky bashkim apo jo. Aspekti i brendshëm, a duan ata të Shqipërisë të bashkohet me Kosovën? A dëshirojmë ne? Cilat janë kushtet e tyre që të bashkohemi? Cilat janë kushtet tona? Ne nuk i diskutojmë kurrë këto. Ato mundem të thënë se ne dëshirojmë që të bashkohemi, por ju duhet më unështru ndaj nesh. Standardin gjyqësor 1972 nuk dëshirojmë më e prek. Tirana ka më qenë qendra. Ju keni më qenë vetëm një provincë e kësaj Shqipërie, ka thënë Gashi.